Qabën, një qarë bërë? Qa po për taksi, apë autobus? Por edhe fugon t'jem, vetëm se jam pak vonë. Edhe unë vonë jam vdiqe. Ma, jam... Si me ndonë të marrë një taksi të andaj me mes, ta paguajmë të dyshe? Nga 2.000 lek se cili. E, po një. 5.000 lek? Flasëm... Apo 2 ti, 3, 1, 3, si... Po se lëmë 2, 2, 1, 3, ti edhe arregullojmë. Vetëm se folë se nga vajti pak vonë vlajë. Taksi! Hajde, hajde! Hajde! I të shi se kapa i peshko. Në bërë një gjithë një për drekë, hajde, ta. Shpala mamit. Si ka lutë? A jeni kësu veç e veç apo bashkë? Bashkë. Hajde. Pëje që klipit. Ti s'ka në bëjë, s'prishtu. Për ku? Ne piramidë jemi, po të piramidë të shkojë. Aha, okej. Okay. Te piramidë. Sa do bëjmë, ama? Shëndetje mirë nga shpia të ditë. Mirë, dhe mirë. Jëmë këshu i pa deklaruar, për nësë punem e këto taksit e verë. Pa deklaruar? Jëmë stek e vjetër për ne. Qa të vjetër? Ligjë unë Allah. Ne jemi të dy këshu, se ne ju borët, se nga këtë jemi bashkë, pa që jemi gjithë mën bashkë. Për shëmu. Për shëmu, po që. Që sot për shëmu. S'kam lekë, për tazëm, si për shëmu. E pak, pak, në të lë jugori, jugori. Paguam këtë lekën, këtë të vlajtë. E një këtë ti, kush është këtë? E një apo se një? Jo. Këtë të vjetë mund që e setë. Që thudi? Je. Ne vejemi tanë të keqen, baj. Baba i me babane pisu, janë burra. Do më të në bëni me njën e tjetëri? Këtë në këshu? Këtë së foli pjellës. Oke. Qarë baba i me babane të një? Burra. Bura? Si do e në grado jene? Do më të njeni nga jugo jo? Kush? Jo jo, unë jam verior 400 karatsh. 400 karatsh, në spasa kalamajtë. Edhe unë jam nga jugo të keqë. Aha, më kusha. E më që të nga tre kusha në jene? E si, e dy gjo. Banë mëndë kur kemi qenë në gjimnazë. Se si vdysin të tëra vajzat për mua që a njëshi kam qenë. Më thosh në gazetën si bil bil, do bësh kantari në imatë që të thosh në ty. E... Po ti e mbarë mend, në shkollë kur të thosh në të gjitha mësuset që o kokë kip. Më thosh nga i nati se familia jonë ka qenë shumë e pasur, kemi pasur shumë vreshta me udhinjë. O, Allah, bravo. Në kishtë tjeta? Jo, i kishtë familia, mas me lanë gjë. Po së të do të mbash pak për të për? Po, më po tjeta. Ja, po e hapë të majtës. Të zbreshme të gafës. Avash, avash. Për të themë mos e mos në delin nga këto Meksikanët. Hape dhe. Usta. Roksh, ase kom gëtë kushirin të atë. Mje shumë i mje. Roksh. Pishlori e mban mund kur më mërë ca lek borë që do bëhet sa regullimit e shpia? Kështu që paguaj taksin? U baba, u baba! Kravi! Po ti për ku? Da e si jonë të tiro, të ujë bërë dhe për zodi, një qike provokoj dhe shumë bërë dhe peqe bërë se jemë në kazëm të rejë dhe... Si nga jugu ti mërë? Ume, në ndër që pas të bërë në tiro nëse vjetë... Qa thu ti mërë gjaj? Në vjetë të rejë, ti baga e... Baga e, i famë shumë. A jetë tiro nëse? Se ke vjetë rejë? A e në tiro nëse se lejmë në tjetë në vjetë? Jo mërë gjaj, s'ka nëzë njerë kur. A bra, si dhe bërë nëse të s'kom Më kështë të shudë dhe në kombinatë të bagi. Dili ashtë të ***. Dili ashtë të gjamë. Më dhe dërë! Katë në nërë.